Unë jam Rezarta Delisula, jam autore e emisionit Destinacion në Euronews. Jam nënë një fëmijë që quhet Moreli. Unë jam Moreli Pashallari, jam në shkollën e kuqe, jam 19 vjeç. Ne flasim shumë për çdo temë që duket sikur është e pamundur ta konsumosh me fëmijën. Në Morelin përveç temeve që janë pak me spec djeks, diskutojmë edhe për dhunën. Dhunën shkollë, dhunën familje. Morel, çfarë është dhuna më për ty? Dhuna për mua është dhunë psikologjike dhe dhunë me grushta. Dhunë me grushta, dhunë fizike. Pra. Në shkollë ushtrohet dhunë se fizike së më mërë mundje, për psikologjike, ka rast? Jo, në shkollën time jo. Po ti ke dëgjuar që... Në televizor po kam dëgjuar. Dhe si është dhuna që ushtrohet? Dhunë dhe psikologjike dhe fizike. Po që është bulizmi, kjo formë dhunë? Bulizmi është të shash njëri, të para gjukon. O bëshoj e përkuvizon dhunën si? Përdorimi qëllimshëm i forcës ose fuqisë fizike ose psikologjike, kërcënuese ose aktuale, kundër vetes, do një personi tjetër, ose kundër një grupi ose komuniteti që ose rezulton, ose ka mundësi të madhe të rezultojë me lëndim, vdekje, dëmtim psikologjik, zhvillim jo normal, ose privim. Po mirë, po ai libri i të drejtave të fëmijëve që keti në shtëpi, pse na e tregon në gjithmonë? Kur na e tregon atë libri? Kur mbërtisni. Edhe ti që ne bëm? Ju tregoj librin, di kushtetutat dhe tjerë, tjerë, tjerë. Ne në të kushtetutës? Po. Edhe si mund t'jenë këto, si janë përcaktuare? Që nuk mund t'i bërtasë së mis, ose nuk mund t'a rafësh, më saktë. Pa, për të bërtitur në lejohet? Po, përbër jo për të rafë, t'a përtu me dorë. Moreli ka një formë reagimi që kur zdihemi, ka shkruar të dere edhe më zvet, më syni pa të rokitur. Edhe mbyll dhe dere me qelës, një formë reagimi që ne nuk e pëlqejmë burë grua. Por kjo është mënyra e se si reagona e kushtë kundrejt të ushtrimit të dhunës në një farë forme, ose ndaj bërtitjeve që ne i bëjmë. Liria e shprejes si pas kartës të drejtave të fëmive. Çdo fëmijë ka të drejtë të shprehë lirisht opinionin e tij dhe të marrë të përhapë informacion përmes medias. Çdo fëmijë ka edhe përgjegjësinë për të shprehur mendimin e tij, duke respektuar edhe të drejtat e të tjerëve. Në fëmirinë time ka qenë paksa më ndryshe kjo forma e dhunës. Ne jemi rritur me atë shprehje ndrurë ka dalë nga xheneti, që është një shprehje interesante, nëse mund të quajmë kështu. Nuk ka pasur dhunë familje në një dack. Unë personalisht nuk e kam provuar. Më shumë ajme ka qenë më e rrepë që në bërtiste, në shkullte dhe në njëherë veshë, por nga babaj asë njëherë. Pozicionimi i fëmijëve me më shumë të drejta ka ndryshuar jo vetëm përballë prindërve, por edhe në shkollë. Po mirë, po kur ti shkon pa përgatitur në shkollë? Na bërtasin. Aha, ju bërtasin. Po si ju bërtasin për shembull? Se si ke bërë detyra. A, kjo është e bërtitur, ja. Po. Nuk thonë si s'ke turë fëmijë prapë, pa përgjegjësim. Jo. Në shkollë ka pasur në qikë më shumë presion, sepse zyshat ishin më të repta se këto që janë sot, dhe dhuna nuk diskutojë në këto formë. Ne, për shumbull, zysha mund të kapte djemë të kapte dhe nga favoritet, dhe ju a shkull të favoritet, ose gjuën të ndojë dasë në brapa koke, kurse kishe mëndje, kus bënd të zhumë, kus pliste. Format e dhunës, mërën kuptim tjetër, sot nuk me mërmëndja që kam suse që i bulon ose i gjuan zënzve, i dhunan zënzve, por mund këtë mësuse që mund të bulojnë zënzve, duke i bërë krasime mes njëri tjetërit. Flitet shumë për dhunën, më shumë për bulizme në shkolla, sepse dhuna është papranushme, dhunë më shumë në ndjejmë dhe shfaqet në për familje, se sa në shkollë, sepse nuk u dhënë sot njëri të juaj fëmijën s'kim dhe mësuse, kurse dhunë dërmjet shokëve ka. Ka dhe institucionet tona
Akoma nuk kanë mundur të sistemojnë këtë. Fillon një herë me pajtimin e të dy palëve, i tresin, dhe pikërisht në këtë moment duhet jetë shkolla që duhet ndërhyrë më shumë, ose dhe një komunikim me prindërit e dy palëve, me sfive, me njëri tjetrin, i quajnë me njëri tjetrin ose. Në gjithë jo, po bullizëm ka. Bullizëm ka. Nga fëmija. Po gjuajtja, po kur bëni shaka me njëri tjetrin nuk quhet bullizëm. Kur bëni shaka, nuk quhet dhunë. Jo, kur bëni një lojë që kush fiton, atëherë nuk bëhet gjuajtja. Po çfarë bullizmi ushtroni? Po jo klasa jon. Të tjerët, më të mëdhenj. Në klasat në përgjithësi. Ti mendon që në këtë moshë që jeti, që je në klasën e 5, nuk ka dhunë fizike as mes shokëve, as mes shokëve të klasës, as mes mësuesve dhe jush? Ja. Por në brezat më shumë që janë 13-14 vjetë? Edhe mund të ketë. Edhe mund të ketë. Ti ke parë në rrasë konkret? Ja, konkret ja. Cila është më shumë, më pikante në shkolla? Dhuna me cunave apo me zëtajta? Dhuna me cunave, nga që cunat kanë trup të fortë. Se nga trupi ushtrohet dhunë? Po. Të mësosh fëmijën të dalloj format e dhunës është vetëm gjysma e punës. Po aq e rëndësishme është edukimi se si duhet të reagoj një fëmijë kur bie prej abuzimit. Mamë ka mësuar të reagoj dhe qovë sa i më gjuan, në mos t'i hapë rrugë. T'ja fusi i gërësë ratit e zbinë të. Ti flasë është tjetër dhe të tuaj se nga të smonë këtë të miturin, se kjo është shumë i vokër. Qovë se unë po them ja kam të në te, po qovë sa i smerë vesh me njërë, do më marë i vesh me të keqë. Po pëse, s'ka format të tjera që ti ta denoncosh për shumbullet të tjetërin që dhunon një të mitur? Po kërimi të dy fëmi, pëse të denoncoj këtë? Në shkollë kam përshtypjen se fëmija merë gjithmonë teori, në anën teorike, ku gjithmonë i proklamohet ideja që është më mirë të reagosh duke folur me dikë që mos ushtrosh dhunën. Po ka se situata cilat Moreli i përmblodhë që të duhet të ndërhysh ndo njëherë. Në shkollë fëmija merë anën teorike ku reklamohet që më mirë të reagosh duke folur, por ka edhe situata kur duhet të ndërhysh ndonjëherë edhe për të mbrojtur veten. Dhuna e sjell dhunë dhe në momentin që Moreli do hyjë, do gjuajë dikush, ky do futet, mund të perceptojë dhunën dhe mund të shkojë edhe keq. Megjithatë, në raste të veçanta, mund të jetë edhe një shpëtim nga një gjumë. Fëmijët nuk e bëjnë dot dallimin mes fantazisë dhe realitetit. Ata mund të mendojnë se gjithçka që shohin në televizor apo videolojra janë reale. Shumë nga prindrit mundohen të mbrojnë fëmijët nga dhuna, por bëhet e vështirë teksa arriten. Mund të habiteni nga reklamat, madje edhe nga filmat klasik që mendoni se janë për moshat parashkollore. Prandaj përgatituni të flisni me fëmijët për gjërat që shohin. Tomi dhe Jerry. Tomi dhe Jerry, që është film multiplikativ, është film që tregon nga fillim e në fund dhunë, bjeri Tomi me Gjerin, këto rengje që i bë njëri tjetrit, ose dhe dhunë fizike. Dhe ka shumë filme për të vegjës që tregojnë kam forma dhunë. Prandaj duhet jetë kontrolë institucioneve, duhet jetë kontrolë dhe institucioneve që lejojnë televizionet, të shfaqin këto lloj filmesh dhe duhet të studiohen që për zvogle se si e edukon shkolla, familja, edhe televizioni që është forma ose YouTube, të rrjetet sociale që janë forma e më të zakonshme të komunikimit. A shihni filma të dhunshëm? Nuk mund të ndaloj do të shohi ato që shohin bashkëmoshatarët e tij. Se edhe lojrat elektronike që janë, ka një formë dhune brënde, se do zbiesh me dikë, do vrasit dikë. Ja, filma në dhune nuk i shikaj. Së s'më pëlqen dhuna. Nuk më pëlqen dhuna. Mua s'më pëlqen dhuna nga që nuk më pëlqen që të bulloj ose të më bullojnë. Sa mendon se ndikon interneti në rritjen e dhunës? Mendoj që ndikon shumë keq, unë në pikërisht vetëm këtë pjesë ndaloj që bllokoj faqe, të cilat nuk mund të jenë të lejueshme për fëmijët. Në internet nuk shikoj fare. Dhe me thënë, ka në i video që dera shtu, po nuk i shikoj vetë. Sa heri hapni të tila biseda në shtëpi, ke një rast konkret?
Ndonjëherë kur i bërtas Morelit, aty fillon diskutime. Dhe më thot për shembull, pse bën këtë kështu? Se ndonjëherë edhe ne njerëz jemi. Me Morelin diskutojmë çdo lloj teme. Edhe është një fëmijë që ta merr parasysh ato. Por ndryshe nga çdo, të shumë e sorr, pak edhe nuk të vetë. Ai nuk e kam parë ndonjëherë të reagoj i dhunshëm me besmosatar ose me qoftë edhe duke marrë një lodër me enat. E lë vetëm poshtë pallatit? Ke frikë? Me thënë të drejtën, maksimumi që mund bëjë është ato deri te supermarketi vetëm. Dhe nuk e kam shumë frikën besmosatarëve të tjerë, por kam frikën të rriturve, të cilët janë pa kontrollues. Sa besim ke te Moreli që në rrethana të vështira do të marrë vendimin e duhur? Besoj që Moreli do reagoj ndryshe nga çta, do reagoj duke u tërhequr nga një rast presioni ose dhune. Më mirë i dhunshëm apo i dhunuar? Këtu jam ke më mirë i dhunshëm se sa i dhunuar. Do më pëlqente që fëmia im të dhunonte. Kjo është sinqeritet, po s'do më pëlqente asnjëherë. Edhe të dhunshëm edhe të dhunuar. Mamë ka mësuar të reagoj, në qovë sa i më gjuan, në mos t'i hap rrugë. T'ja fusi i grosë ratit edhe bintokë. E shëtë, po bëndë autokritikë, Morele. Do ishim grushin, do merim me përpera me? Me këtë, me denoncimin. Me denoncimin. A ti që thash në që parë, për që do i gjuaja me grusht, është e kundër ta. Nuk do i gjuaja me grusht, vetëm do e denoncoja.